Përshëndetje të gjithëve, mirë se keni ardhur në këtë komunikim me mediat nga shtëpia e futbollit. Si zakonisht gjatë kësaj jave, ne jemi këtu me dy lojtarë të kombëtares. Sot kemi kënaqësinë të kemi Ilber Ramadanin dhe Kristian Aslanin, dy mesfushorët, cilët do të përgjigjen pyetjeve tuaja. Do ta fillojmë fillimisht me pyetje për Ramadanin, pastaj do kalojmë tek Aslani. Përshëndetje, Sabina Mete, RTS Sport. Kemi përpara dy sfida shumë të rëndësishme, Moldavin dhe Ishujt Faroe. Sa ndjeni ju presionin që duhet i fitojmë patjetër këto sfida? Përshëndetje, janë dy ndeshje shumë nuk është ndeshje e lehtë për neve. Këto ndeshje duhet hy me seriozitet një pas një. Duhet ta mbarim ndeshjen e parë, të futemi 100% dhe duhet ta fitojmë ndeshjen dhe shpresojmë që ta marrim rezultatin pozitiv. Olsi Tujani, Oversport, nisur nga presioni që edhe përmendet shpesh apo në thonjë za detyrimi që kemi për fituar këto ndeshje, ndodh që me skuadra të tilla presioni të bie më shumë tek ju te mesfusha se si do duhet të filtroni. A kemi gjetur një zgjidhje që Shqipëria të jetë jo vetëm imponuese ndaj kundërshtarit, por ndoshta edhe disi me fantazinë e nevojshme për të çarë një skuadër që pritet të mbrojë me 11 vet. Po normalisht e Moldavia siç ato kanë marrë rezultate pozitive dhe ata mbrohen shumë, ne duhet ta luajmë topin sa më shpejt që të gjejmë hapësira dhe të shënojmë gol. Sokol Gjihani, Supersport, Ramadani, 4.000 minuta ke pasur të sezon me Aberdeenin, është rekord edhe në karrierën tënde personale. Do të pyesë pak si e me fuqinë në fundin e këtij sezoni, ke ruajtur pak energji dhe për këto dy ndeshje të përfaqësueses? Po normalisht na jemi profesionistë edhe jemi përgatitur për çdo lojë edhe normalisht akoma s'ka mbaruar sezoni, kemi edhe këto dy ndeshje, pastaj duhet t'i pushojmë energjitë. Kristi. Edhe pse kemi precedent pozitiv me Moldavin, dy ndeshje para kundërshtari ka treguar që nuk është aq i lehtë dhe nuk thyet. Nuk e di sa e vështirë do të jetë këtë radhë dhe do jetë ndryshe apo si shef, domethënë nga pjesa në fush brenda. Po siç e thash, edhe ajo është ekip që luan shumë defensiv, edhe ne duhet ta bëjmë atë që na kërkon treneri sepse ai ka studiuar lojën shumë mirë, edhe duhet të bëjmë atë që thot ai sepse ne nëse lozim topin thashë më parë sa më shpejt, ata do të mund t'i çojmë më lehtë. Besojmë që do e arrijmë ta bëjmë këtë gjë. Dea Kozmaa, 2CNN. Për balë Moldavis dhe Ishujt Faroe, dy kundërshtar të kalueshëm, a e cilësoni vetëm favorit? Shiko, tani në futbol nuk ka shumë favorit. Në futbol tani duhet të hysh ndeshje dhe të fitosh ndeshje. Duhet të japësh maksimumin dhe të fitosh ndeshje. Vjusana Nozaku, Panorama Televizion. Ilber, duke qenë se keni marrë pjesë edhe në ndeshje me Polonin, çfarë do bëni ju ndryshe në këtë ndeshje ku patjetër na duhen 3 pikët? Po normalisht në këtë ndeshje duhet të shënojmë gol dhe të fitojmë dhe të marrim 3 pikët. Në farë mënyre një deklaratë e tillë qoftë nga trajneri apo dhe nga lojtarë të ndryshëm që kanë bërë nga kampi i Moldavisë? Po normalisht ne kemi ardhur këtu që nga dita e parë për me fitu ndeshjet dhe mendojmë që ata e kanë mendimin e vetë, por na duhet hym me mendimin tonë që të fitojmë. Riktheheni në Tiranë pas një periudhe të gjatë, keni një thirrje për tifozët duke qenë se do të jetë premiera për vitin 2023? Po normalisht ne i ftojmë gjithë tifozët anë mban shqiptarisë të vinë na përkrojnë sepse mendimin e tyre e kemi më të lehtë të fitojmë ndeshjet.